Tiranë, në fakt të shkëputur ashensori në një pallat në ndërtim dhe përpasoi një 58 vjeçar ka ndëruar jetë. Për të marrë më shumë informacione në lidhje me këtë zhvillim, kam në një komunikim në këtë moment e gazetarin dhe kolegun Igli Çelmeta. Igli, të përshëndes, për çfarë bëhet fjalë, cilat janë detajet në lidhje me këtë ngjarje? Përshëndetje Kevisa, një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e sotme në kryeqytet me pasojë humbjen e jetës së një personi, më saktësisht rreth orës 11:30 minuta në zonën e quajtur Te ish fusha aviacionit në Tiranë, dyshohet se si rezultat i një defekti ka rënë nga kati i parë në katin minus një ashensori një pallati i cili është në ndërtim e sipër. Sipasoj kësaj ngjarje të rëndë ka ndruar jetë shtetasim iniciale Tëm 58 vjeç për të cilin kanë kallëzuar familjarët në komisariatin numër 5 në Tiranë, se ditën e djeshme nuk është kthyer në banesë. Në vendin e ngjarjes ndodhen shërbimet e komisariatit numër 2 në Tiranë dhe kanë ngritur një grup hetimor për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Duhet të theksoj faktin që viktima ishte punëtor në këtë pallat i cili ishte në ndërtim e sipër dhe ishte banues në kamës. Ndërkohë, punimet vazhdonin pra në këtë pallat, por lejohej që të përdorej ashensori për sa kohë dhe pallati ishte në ndërtim? Mund të kemi pak më shumë informacione pra për ditur nëse lejohej apo jo, sepse në këtë rast edhe i ka marrë jetën punonjësit. Nga informacionet që kam arritur të marr nga grupi hetimor janë informacione paraprake dhe sipas tyre ashensori përdoret nga punëtorët e pallatit për të vazhduar punën për ndërtimin e pallatit i cili ishte në ndërtim e sipër. Ndërkohë nga ana e personit, pronarit të këtij pallati në ndërtim, kemi ndonjë reagim deri në këtë moment? Kërkesa në këtë moment nuk ka asnjë reagim. Shërbimet e komisariatit numër 2 ndodhen në vendin e ngjarjes dhe kanë marrë në pyetje pronarin e pallatit në ndërtim dhe punëtorët e cilët kanë qenë të pranishëm kur ka ndodhur ngjarja, pasi thekson faktin që ngjarja ka ndodhur rreth orës 11:30 minuta ditën e sotme. E qartë. Mirë, Igli, faleminderit për gjitha detajet. Të përshëndes. Faleminderit juve.